5 persona ndihmuan 21 vjeçarin Firdevs Berberi dhe 20 vjeçarin Griseld Maxhari, që të kryenin atentatin me pistolet ndaj djalit të pronarit të hotelit Voloreka në Pogradec, Joan Muçllari, duke plagosur atë. Ky nuk është i pari atentat ndaj Muçllarit, ku i përfshirë është 21 vjeçari Firdevs Berberi, i cili ishte autori dhe i sulmit të dy viteve më parë ndaj djalit të pronarit të hotel Voloreka. Fation Bono, Kristian Kresto, Ekuran Gjona, Ledio Shkullaku dhe Rudi Shau, të moshave 22 deri në 32 vjeç, përfunduan në prangat e policisë për akuzat moskallëzim krimi, veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës dhe përkraj autorit të krimit. Pesërinë në bashkëpunim me njëri tjetrin me automjete dhe veprime aktive, ndihmuan autorët e ngjarjes Firdevs Berberin dhe Griseld Maxharin, që të largohen nga vendngjarja pasi i qelluan me armëzjarrin nga Joan Muçllarit. Dy autorët vijojnë të jenë në kërkim nga policia për veprat penale, vrasje me dashje, kryer në bashkëpunim e mbetur në tentativë, mbajtje pa leje dhe prodhim i armëve dhe municionit, si dhe prishje qetësisë publike. Në vitin 2020 u qellua me 100 plumba në drejtim të dhomës së hotelit Voloreka, ku ishte Joan Muçllari, si dhe dy dhomave të tjera ku ndodheshin turistë. Përpasoi mbetën të dëmtuara 6 makina luksoze, ndërsa pronari i hotelit Etmir Muçllari deklaroi se ndiheshin të kërcënuar të gjithë si familje dhe madje pati kërkuar mbrojtje nga policia.